Ti do me thoni, a kesh rizu, do me thot që ju ndu cikl i ton dhe femnav. O zhjot që ju ndu, e ja ke për me e kësot. Tjale, ku t'ja së prik t'i pi edhe këshin me qka ju ndoj. Qka do që t'ku? Tjale, t'i pi e një personi nuk për menet. Ka është personi mi, nuk për me, po do me thoni e shfridzuse. Do me thoni, mi ke balu të esat, mi ke shfridzu, që kaq? Ja, unë t'ju të shumë, unë t'ju një matë se këmë drunë. Dashëri, pas ke po, për që s'ka mu shfridzu. Qau kope, është që po gëni natin t'ju t'ju e stove. E kur thush për nëtë, për nëtë që i largue se shkën të për nëtë. Për nëtë që shkën të për nëtë. Qa kjo burim? Bravo burim. Jam i drejt, i drejt. Ti jam mai drejti. Jo zemër, unë nuk jam moja, unë e kërkujt. Vali shprej, për kërkoj së matë, si jam vetë lejtor. Por nuk jam moja, unë e kërkujt, kur nuk është i drejt. Jo mja për meni, pa pas të di, se pe qasoj ciklit botë të mija. Kalo mirë, Luq. Kujdoj sene. Kalo mirë, Luq. Kaq. Kaq. Po me kone mirë, kish mojt burri. Kalo mirë, Luq. Edhe me po të respekt. Me po të respekt për papallon. Shkur të shqip. Me po të respekt. Noi mă subi, nu i-a bun la ces. Ti për momenti e kon gjetje me dek njeri. Ti nuk ti intereson lidhja jem. Zemër, që në ku është ti intereksi, gro këllicës ti intereksi. Graj këllicës zemra jem. Graj ti këllicës para me. Me, je kon gjetje për momenti me myt njerin, t'ka kalëgju që ka po intervenim, jorë me të gjetë, tish dek, bravo për momenti, që kjo momenti e jute. A, jo, e kalëgjoj kur që ka po ato. A, i nuk fa ma ka po gjenita, as të gjirja. Edhe po t'kalëgjoj, që nuk jem kon maj gol. Se valoj me kon po bëhem, unë e di që atë kësha bo. Nuk ishe kon që të gjoll. Zguzon asë me prik me gjurë. E, po, ani, shkulli për tëmë, që gjithë së kon po bëhem. Kur dush për ava? Ani, kur dush për ava? Unë e po t'kalëgjoj, që gjithë që kon 20 cm maj gol. Kur dush për ava? Aja është nevoj shumë njerëzore, Birjanja. Që? Birja. Arjan. A mojnë edhe mundjet ma Birja, por të kam nevoj. Së më nalojnë me dojnë, për të kam zonë vetën moj. A, unë e si kum qita të pejgoj, ke qite. A, që asta mangoja jo të në sumë që ka të bëhe.